Ja, tri ka tri herë dhënë me vollojka. Ku hajdi 80 mijë lojka, hajdi bënë 100 mijë lojka, hajdi. Ku na u që shiva, pete, një, kita, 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 kita. Hajdi, kreti bënë 100 mijë lojka, hajdi. Shenzi, are you here? Oh, it's a pleasure. It's a pleasure to. Well, damn, palindeshëm. Po shkë gjishti. A mos të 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 mi, hajde. Hajde, hajde, bërë në lojë, të bërë në 100 mi. Në shkë lojë, e bjera, kështu. Senci! Dhe në Marcione me fitu, Marcione është me mu bashkë. Hajde shote, mashallah. More në ta morin duhet të për... Luis Bussi in the building guard! Keni kujtet? Bravo! Keni kujtet që tani? Keni shmu lojka, bravo! Njerës! Kejt lojka, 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 lojka! Ta pojna virat, virat, virat! E se njerës matë mirë s'keni ku me pobo, e por ati nuk ofendojna, nuk shojna nër me veti, kena qep ketë me familje më në fshyrë me ba i gore. Veç a i gore me ba. Kjo shkon vetëm për Luizit. Lu Bossin the building! Ajde! Disco Romano! Kjeta me Luizi, opa! Ka e qep, more! Bravo, 102 këj këni po El Pacino! Dram, dram! Senti! Fajm di, Senti! Fala ti lepa! Senti! Qitash ti njerë, kit bash, kit bash, kit bash! Kanë gjujt booster, kanë gjujt booster! Këtë bash, këtë bash, që t'ashti! Njerës, në mona për pak të vidu në që t'u, njerë, këtë më vëllësit. Këtë bash! Edhe pëse që kanë booster, edhe pëse që kanë booster, s'ka gojnë! Shipe, dram tam, faleminderit shumë. Faleminderit. Për pak, hej, për pak. Po Kulli, faleminderit në ta zemë, faleminderit shumë. Shka për pak? Ku për pak? Ku për pak? Për pak. Po Nirion, mas i ripit o bom? Shumë ripit, ju më rënë gjatë jam qështë. Ane, as peshe vetin ku jena? Ko gojle, be bro, nuk ko gojle. Si di e të rikëthejës, duja. Për pak, po dhe për pak, më dhe. Me shku për 7.000 me hingë garantos me ishti kredit, kajtë ka pak më një mëllë. Me tali jo, faleminderit shumë. Hajde, 900 vetajn, hajde. Shore e like, hajde. Se kira ku 116.000 like. Share, like, njërë. Ne bo një loj, mja morën kjo dhje që situata dhe atmosfera ka me shku në Dragodan. Aj, pas ka bi plëk, vaj, vjë, a, po i kom bi plëk. E mërë sërë shë një mona ka pak. Për pa vështë 8.000 diferencë, po dhe? Ta po të tu. A kjo pa në ku i komend? O i kam me të... Të dhamë, bë ka të ufër. A, kom gjithë që kemi amonë. Hey. Black Lives hate Benjamin Vita, falemendirit, mire. Kam e vitu vlave, ok. Në të vërë. Muro! Oh. Bro, chill, si dhja... E vëmë të tunë si vëmë, dhe që nukë e keni vëmë që po është vëmë. Nuk i dhja... Jo, po më vje që do vërë. Qka? Qon, te ima që do? Po më vje që do vërë këta të vetë, ja kanë nërgju shumë Kosovë, ja dishka di probleme kanë. Lumina për këtë la... O, jo, problemi është një tri, jo, tri e ne jo. Pre këni një tik tak. Ju jeni TikTok i para vogël.
El Pacino, El Pacino. Se vuoi fuori. Se mi dormi molto top. Cody, fa l'indirizzo show, bro. Ciao, ciao. Fai le bette. Fletta, ta. Tu hai annasciata. Ma guarda, sta l'indirizzo show, bro. Oh, sì. Questo è ingozzo. Questo è Kasi si e kanë plok, po, kanë plok. Ja, s'ka lidhe, din që bojnë a i gore na, gjithë. O duro, a i në gëtu. Ja, i u, e këtu. Durën e kumpaqit verë, lavin e bia vjo dhe marqurën ju. Që kumpa ju vëtëre. A më vëshë më gëthonë, shkruj, më gëthonë, kë kanë po, mërë që rëtë ti nëzoka, që shkeshka. Ja, ja, po së rëtë tja. Pasha okay. Lusin e të gjithë ti nga pojë. Jo, në marqonë si besoj, që si besoj. Ej, më si e konë dhe një? Una? Po. Jo. U mërë. O, mirë, o sveshti. Sërizisht e kam, më si e konë. Valbona për dhe në shumë. Jo, asë në diskotekës jam konë si vjetë. Jo, jo, e lirë jo në një nga e. A do me thonë në pas ke po, a po? Sa mirë, saj që. A vajke që shtë të shtë të këzano? Black Life, faleminderit. Jo, jo. Shaka. Bire, shto bo shok jam strong man për mua, se kërkushe sotë. O, zotin gjenat big datin, o, zotin gjenat big datin. Njërjan vendok i shkua? Shumë për ti. Po, një të se për qëta janë që venume, po, që tira, që të janë që të fa. Po, ti atë svirë, atë svirë të në orë. Ja, unë e svirë, jam i martun. E, a përshë. Shakoli dhe që i martun, pëse të shkanë? Shkoj, o, po, pëse... Valbon, falinderi shumë Valbon. Tyre, pëse të shkanë? Pas... Dikush e konë, nëjse, dikush më nëjse. Shakoli dhe që... E, kur të martun... Ia, që që më mpjallë, të atë ditëm dike keqë me alo vlavit... Bina, falinder, ju më kur... Po, edhe që i martun, më nëshme shku, më shakoli dhe kje? Po, jo, së më pëlqenë, po, pëse shumë zhurë, më edhe e në bo... Së më pëlqenë, no. Shka lyp njeri martun dhe s'ko? Delë mërë me shëshni për qef, që shka lyp njeri martun dhe s'u shenit të full pa lidhje? A i, njeri o kon lidhje, i ka... i ka shkuta një për ndesh. Marjeti s'ku pëlqen o burë, se t'i ve. Në voret krejt t'i përfumë. Qëre? Bani api që t'i përfumë. Dika përfumë. Mire ki t'i durë, në voret që t'ashti, nëse s'do me dollë është tërsen që s'pëlqen, amon që i martu unë me dhonë zda që i martu zonë. Jo, nuk kam për ato, amon s'o pëlqen. Val puna, ti Gullet me doll, po me doll me ne, në të shambri. Po jo, jo, se kam për ato, a kuptojnë, se kam për këtë në përvejt. Jam të jam, pandej, mo. Njës, dhe unë jam këtu, e i pasaroni në i lullë, bile mu qëm na. Në i lullë, në i lullë qëm. Ja, valojt, unë e kom ditë për të këta dy janë në ojë kujtë. Ani këm alëto, që unë e qashtë. Këne në fotë, këm po, e... Që të kom e të gjithë, gjithë nga me në fundë. Po dhe në ty të kom po, pa dhe në fundë të kom po. Që, a thore porë të që jam konë? Ha, që të kom po dhe? Me ka të dhëmë që a ki po të vishë këto? Pse të me ka e këshyra? Pisi zonë, që a ki këshyra? Ha? Fërë, që a ki këshyra? Po dhe në fundë të Hahahaha Sa e dhe pa posh? A dhe mund dhe ndullë e lejshan 1937 mil lojka Unë jam konë bënë Edhe kur konë bënë Unë jam konë bënë Edhe kur konë bënë Unë jam konë bënë Ma e bukra mbi të gjitha Shaka bon? Pa që, falem e dhe Epse Epse s'u ke kalzu muë që e ke po? Unë e modre kërë. Se o kërë një pak ma largë. Vë që shishë o mbikë në syjë, sa mi e kësëke. A po po që te ban? Ja, që shtë këse? Po po, si në që shtë? E dhe, qërë unë së kom vrejtë të më vrejtë e që ke jam, ka fa për aji dhe janë. E, a kone i sem vëna ma fesë, është të më shkuat. E të mërë se kime shkë grokirë, dhe të janë anë.
Gale i e kam kështo autopilot i gjon ta. O ban as cinco sua. Ja ja ti. Ti s'u taku tren. Tu vëlla, edhe unë, po ja, edhe ja, ti dura ishte takuar. Ja, po bosh unë rrisha, rrish e mirë shumë dikoj me të birës 5 e që që paketet aty. Ja, kështë mi poni. Ja, vla vla bibia, po më ka shumë, më thonë, apë do në më taku me të maqëturën, më thonë, më një hajë. Po, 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 po. Valla që të këpës të po. Lëvidje që të rëndë atë dëmë. Balbon. Boj, balbon. Kajtë, ajde, për dhe. Të të valbon?